Kur kanë mbetur një javë nga lirimi nga qelia Ermal Fatej të akuzuar për vdekjen e turistes ruse Ksenia Ryok, hetimet për këtë rast janë bllokuar dhe prokuroria e Sarandës bën apel për kryerjen e analizave të ADN-së së fijeve të flokut sa më parë. Të kontaktuar nga Report TV, grupi hetimor pranë kësaj prokurorie u shpreh se prej më shumë se 4 javë janë në pritje të përgjigjeve të ekspertizës që kanë dërguar në laboratorin e policisë shkencore në Tiranë. Në këtë laborator është dërguar për ekspertizë fija e flokut e gjetur në helikën e skafit të drejtuar nga Fataj dhe sipas dyshimeve paraprake, ato janë të turistes 15 vjeçare që vdish në Ksamil më 21 korrik. Vet Fataj e ka mohuar akuzën, por përgjigja e ADN-së, e cila pritet prej më shumë se 4 javësh, ka vështirësuar hetime, ndërsa ndaj Fataj është caktuar arrest me burg 45 ditë dhe deri më tani ai ka kryer 38 në qeli. Deri pak ditë më parë llampa e pajisjes që kryen ADN në policinë shkencore ishte e prishur dhe u riparua. Por ende kjo analizë nuk ishte dorëzuar prokurorisë së Sarandës. Pas kësaj ngjarjeje, policia sekuestroi mbi 30,000 të lundruese që kishin dalë në det pa dokumentacion. Ndërsa nga disa dëshmiu arrit të mësoj se pak çast sipas gjetjes së 15 vjeçares në det të pajet, aty kishte kaluar një skaf me shpejtësi.